Derbi i madh në ligën e parë futbollistike të Maqedonisë midis Shkëndijës dhe Vardarit i zhvilluar në Tetovu ka takuar vendasve. Ndeshja filloi me një minutë heshtje për jetët e humbura në fatkeqësinë e komunikacionit në magistralen Shkup-Tetov, të cilët futbollistët e trajnerit Qatip Osmani e fituan me rezultat minimal. Tetovarët avancuan në pjesën e parë përmes futbollistit Omar Imeri në minutën e 23 dhe ky gol ishte vendimtar. Me këtë rezultat përfundoi edhe ndeshja e sotme. Golin e vetëm të këtij takimi Imeri realizoi kur u gjint më së miri në zonën kundërshtare, duke tundur rjetën e Gaçevskit, i cili edhe përkundër paralajmërimeve të mëdha para ndeshjes, në fund duheshte të pajtohet me disfatën e skuadrës së tij. Shkëndia me 43 pikë kryeson bindshëm rënditjen tabelare duke lënë pas vetes Vardarin me 35 pikë, ndërsa Akademia Pandevi në fal fitores 3-0 ndaj Makedonia Gjorgje Petrov tashmë numron 33 pikë në pozitën e tretë. Në ndeshje tjera u arritën këto rezultate: Rabotnički Renova 1-1, Sileks Shkupi 2-0, Akademia Pandev Makedonia Gjorgje Petrov 3-0 dhe Pobeda Belasica 1-1.